Fjalë Inkurajuese. Dëgjoni Darlene Sala për disa minuta në Fjalë Inkurajuese, teksa reflektojmë për kujdesin e Zotit për ne. Vetëvlerësimi është diskutuar shumë prej vitesh. Janë shkruar me qindra libra për ndihmuar njerëzit që të ndihen mirë me veten e tyre. Bizneset kanë shpenzuar shumë duke përpjekur të rrisin vetëvlerësimin e punonjësve të tyre. Por çfarë është vetëvlerësimi? Për mua përkufizimi është shumë i thjeshtë. Pyet veten: a jam një njeri me vlera? Nëse përgjigja është po, atëherë ti ke vetëvlerësimin e duhur. Nëse jo, ti beson se nuk ke ndonjë vlerë të madhe në këtë botë. Kështu jeta jote do të jetë një sfidë e vazhdueshme. Nëse nuk je i sigurt për vlerën tënde, një ditë mund të ndihesh mirë, e ndërsa ditën tjetër jo. Ndryshimin apo të gjithëve, vitet kalojnë dhe për trupin perfekt të një modele e papritur, shfaqen qeska poshtë syve, edhe rrudha në trup. Në vendin tonë mund të vijë dikush që e bën punën më mirë se ne, e madje edhe marrëdhëniet më të mira ndonjëherë përfundojnë shumë keq. Pjesa më e madhe e grave e masin vlerën e tyre nga tre element: paraqitja e tyre jashtme, arritjet që kanë dhe marrëdhëniet që kanë krijuar. Për shembull, nëse një grua është tërheqëse, ka doktoraturë, është një grua dhe një nënë e mirë, supozohet të ketë vetëvlerësinë të lartë. E të gjithë dimë se këto të treja nuk janë domosdoshmërisht të vërteta. Sa herë që bazojmë vlerën tonë në vlerësimin që Perëndia ka për ne, atëherë gjithë tabloja ndryshon. Perëndia tashmë ka vendosur një vlerë për ne, është jeta e birit të tij Jezus Krishtit. Bibla thot: sepse Perëndia e dëshoi kaq shumë botën, sa dha birin e tij të vetëm lindurin, që kushdo që beson në të, të mos humbas, por të ketë jetë të përjetshme. Perëndia lejoi që biri i tij të kryqëzohej në mënyrë që ne të mund të kishim një marrëdhënie me të. A mund të kemi ne vlerë më të madhe se kaq? Nuk e besoj. Mbaj mend, miku im, se vlerësimi që Perëndia ka për ty nuk do të ndryshojë kurrë. Sa herë që të mos ndihesh mirë me veten, thjesht thuaj: Perëndia dha birin e tij për mua. Nëse vlej kaq shumë për të, atëherë asgjë tjetër nuk ka rëndësi. Dëgjuat Fjalë Inkurajuese të Darlene Sala. Për më shumë informacion për këtë program, vizitoni radiovis7.net.